Bismillah rrahman rrahim, me emrin e Zotit, gjithë mëshirëshmit, mëshirëplotit. Vëllezër, motra të nderuara, temën e fundit që kemi biseduar, kemi ndarë me njëri tjetrin, ka qenë tema e dashurisë për Zotin. Ka një moment shumë interesant, është që Zotit gjithësisë në donë edhe ne e duam. Në një ajet të Kur'anit famlar, të ka thënë o ju që keni besuar, kush largohet për jush nga feja e të madhit Zot, le ta dini se Zotit do të vi me një popull tjetër, me një grup njerëzish tjerë. Të cilët Zoti I don ato, edhe ato e duan të madhin Zot. Po ta shikosh me vëmendje, thot Zoti I don ato, edhe ato e duan Zotin e tyre. Ajo që e mban këtë ekzistencë në të gjitha aspektet, po në veçanti në besimin Islam. Gjëja më e bukur, gjëja më e vëshme, gjëja më e madhe është dashuria që ka njeriu për Zotin edhe Zoti për njeriu. Vetëm se dietarët janë mahnit edhe kanë mbetur këtë kryajet në një pjesë të saj. Ajeti thot, Zoti I don ato para, dhe pastaj I thot, dhe ato njerëzit, pra një grupi njerëzve, duan Zotin e tyre. Dietarët kanë thënë që është shumë e saktë, që njeriu ta doj Zotin është më se normal. Sepse Zotin a dha jetën, Zotin a dha neve gjithçka, Zotin a mbuloj me të mirat e ti, dhe Zotit I takon pa tjetër çdo lavdrim dhe çdo dashuri. Sepse është nga natyra njerëzore që kur njeriu merë mirësi, Kur njeriu merr begati, qoftë nga Zoti I Gjithësisë apo nga njerëzit normal që vetvetiu lind një pishtar ndriçues, lind në shpirt edhe në zemër dashuria. Tani ajo që I kam mahnitur dietarët e Islamit kanë thonë si shpjegohet që thotë Zoti I don ato e para, pastaj edhe njerëzit e duan Zotin. Tani që ta dojë njeriu Zotin është normale, se siç thamë na ka krijuar, na solli në ekzistencë, na ngabulon mirat e tij. Dashuria e Zotit për njeriu, çfarë motivon Zotin e Gjithësisë na dojë neve? Kjo tregon asgjë më shumë, as më pak, se është një dashuri e pastër që ka Krijuesi për krijesat, një, dhe e dyta është që tregon sa I mirë është Zoti jonë. Sepse ne e dum, sepse na krijoi dhe na mbuloi me të mirë, dhe me thonë drejtën çdo gjë e jonë është e lidhur me të. Ai na ka dorë për gjithçka. Dhe dashuria kur mbulohesh me të mirë lind natyrshëm, po mirë, Zoti pse na don? Zoti Gjithësisë është gjë shumë madhështore që na don neve, siç e duam ne atë është normale. Kjo tregon sa Zoti mirë është. Edhe elhamdulillah falënderimet krijuesit gjithësisë që kemi një Zot të tillë që na don neve kaq shumë. Ka qenë profeti Muhammed alayhis salam se do t'i përmendim transmetimet, do t'i përmendim disa versete kuranore, do të përmendim disa koncepte se në Kur'an thuhet në këtë ditë vështira të koronavirusit me përmendjen e Zotit stabilizohen zemrat edhe shpirtrat. Jo vetëm shqiptarët, po e gjithë bota është e tremur sot, sepse ardhmja e këtij virusi nuk dihet. Dëmi ekonomik nuk dihet. Vështirësit është e sigurt që do shtohen. Nga gjërat më madhështore që e ngroh zemrën, e ngroh shpirtin dhe e stabilizon mendjen njerëzore, thot Kurani, "Ela bi dhikrillah", dijeni se me përmendjen e Zotit stabilizohen shpirtrat edhe zemrat. Kjo është dhe qëllimi jon për këtë temë që po I trajtoj. Profeti Muhammed doli një ditë mëngjes dhe I tregoi shokëve të tij. E tha shokët e mi, "Mbrëm kanë qenë duke u falur gjatë." Profeti falej gjatë. Kishte I dashuri shumë madhe për sunduesin suprem të këtij universi. Vides tregohet që çdo nat falej gjysmën e saj. Edhe jente ishin këmbët. Bashortja I thot një nat në mëngjes, I thot o I dërguar I Zotit shumë një lodhur, tan janë entur këmbët. Profeti nuk e ndjente, nga që falej me shumë mall edhe me shumë dashuri. Dhe I thot bashortja shumë një lodhur, këmbët janë entur. Imagjinoni, jo 5 vaktet që neve na bëhen nga jetë vështira, apo I pjesë e njerëzve vëllezër motra të nderuara që po na ndiqni tani live në Instagram, ndoshta shumica prej nesh falen shumë rrallë ose s'falen fare. Profeti Muhammed falej 5 herë në ditë, edhe falej edhe gjysmën e natës. Dhe e thot në një transmetim thot kënaqësia më e madhe jetës time mu bë falja namazit. Dhe kur I thoshte bashortja që e lodhur shumë të janë entur këmbët, ai thoshte, "A nuk duhet të jem rob falendërues?" Pra, nuk e dush shumë Zotin tim. Edhe a nuk I takon atij ta madhërojmë edhe ta falenderojmë. Një ditë mëngjes I thot shokëve të tij, "Mbasi u fala gjatë, më kapi pak kotja e gjumit." Edhe I drejtohem, tha, "Zoti I Gjithësisë në ëndër." Ai më shfaq. Në ëndër profeti shikon Zotin e Gjithësisë, Sunduesin e Madh Suprem. Cilin Zot vëlla dhe motër të begatoft I madh I Zot. Si njerëzit janë hutuar sot sikur Zoti është diçka enigmatike. Zoti pra që të dha jetën, Zoti I Gjithësisë që të dha shpirtin. Zoti I Gjithësisë që çdo ditë mban gjallë, Zoti I Gjithësisë që të ushqen dhe të jep gjitha mirësitë
që ti I përjeton çdo çast. Zoti I gjithësisë që sinkronizoi njeriu në të gjitha dimensionet që të jetojë kaq I lumtur. Zoti I gjithësisë I cili krijoi gjitha kushtet në tokë që njeriu të jetojë normal. Nga ieri prish ato ekuilibra me një virus edhe gjithë bota futet në shtëpi dhe s'del dot. Miliarda e miliarda dollar humbin nga një koronavirus e vogël. Ky është sundjuesi I madh I gjithësisë. Profetit e pati privilegjin e madh ta shikoj në ëndër. Tha mu shfaq Zoti I gjithësisë në formën e tij madhështore dhe shumë të bukur. Dhe Zoti I drejtohet profetit Muhammed I tha disa pyetje. Dhe profeti I përgjigje, nuk do të zgjatem, jam vetëm për pjesën e fundit asaj që po flasim. Tha në fund fare I thot sundjuesi I madh suprem profetit Muhammed alayhis salam. Tha lutu Muhammed. Tha Zoti im çfarë të lutem? Pra Zoti im më mëso. Tha thuaj Zot. I tha Zoti I gjithësisë profetit thuaj Zoti im më mundso të bëj vepra të mira. Kjo ishte lutja. Më mundëso të largohem nga veprat e këqija. Më mundëso të dua ato që janë të varfër. Shikoj deri ku shkon lutja. Më mundëso të bëj vepra të mira dhe më mundëso të largohem nga veprat e këqija. Dhe avancon dhe thot më mundëso të dua ato njerëz që janë të varfër. Zakonisht kur njeriu nuk është I ndërtuar don tri me gjithë këndvet se të varfrit të ketë larg. Profeti e mësoi Zotit gjithsesi lutej më mundëso të dua të varfrit se duke I dash të varfrit ti edhe mund të ndihmosh. Duke I urryer të varfrit ti s'do të shikosh asnjëherë ato. Më mundëso të bëj veprat mira, të largohem nga veprat e këqija, ti dua ato që janë të varfër, dhe të më falësh edhe të më mëshirosh Zoti im. Kur ke vendosur ta sprovosh një vend me një sprovë të madhe, më largo mua prej saj. Dhe ajo që ka lidhje me temën tonë është, Zoti im, më jep mundësinë e dashurisë tënde ndaj meje. Më mundëso ti dua ato që duan ty dhe më mundëso ti dua shumë veprat që më afrojnë tek ti. Kështu është lut profeti Muhammed të cilin e mësoi vetë Zoti I gjithësisë nëpërmjet kësaj ëndre që pa dhe nëpërmjet komunikimit të drejtë për drejtë me sundjusin e madh gjithësisë, me Zotin ton që na krijoi. Mos haro vëlla dhe motër, mos u huto. Njerëzit thonë nuk e pash Zotin. Dhe ne po themi sot që çdo gjë që ne shikojmë, ajo është një vepër e madhe të Zotit. Është ai I cili ne ishim në inekzistencë. Sot ai na ka sjell. Sikur mos kishte urdhëruar ai dhe sikur mos kishte dëshiruar I madhi Zot, ne nuk do ishim fare në ekzistencë. Nuk do kishim as ekzistencë, as emër, as mbiemër, as nën, as baba, as vlla, as motër, as bashkëshortë, as mi, asgjë. Do ishim fare. I madhi Zot na dha jetë. Faleminderit pafund. I madhi Zot për të na treguar sa I madhërisëm është, na krijoi gjithë secilin, megjithëse kur rritesh harron, po na krijoi gjithë secilin prej nesh në barqet të nënave tona. Për 9 muaj nga nivel milimetrik derisa na krijoi të plot dhe na mundsoi dhe rrugën dalim. Mbasi ndolëm nga barqet e nënave tona, mos I harroni këto vëllezër dhe motra. Mbasi dalim nga barqet e nënave tona në mënyrë të jashtëzakonshme nga laboratori I jashtëzakonshëm që quhet nën. I madhi Zot krijoi e mundsoi tek laboratori që quhet nën qumshin e saj që fëmia të rritet deri në moshën 2 vjeçare dhe pastaj e bën të mundshëm atë të shijojë gjitha mirësitë që Zoti krijoi për ushqimeve. Edhe për I pijeve. Pra parën të këmë vështrim, si mos të duam ne Zotin ton dhe si mos të I kërkojmë sundjusit madhë suprem që a I neve të nadoj. Nuk ka dhurat më të madhe, nuk ka begatim më të madhe se sa Zotin gjithësis të doj. Vla dhe motër, mos e haro këte, vla dhe motër, mos u huto ndaj kësaj. Kuptohet që gjithë se cili për nesh e krijoi madhi Zot një. Mos haro kur dhe mos u huto se ka dhe mashtrime majtas djathas. Mos haro kur që gjithë kjo tokë në cilën jetojmë, është prona e ati që e krijoi Zotit gjithësisë na e la neve në disponim. E treta ushqimet dhe pijet e ndryshme, begatitë të madhit Zot që kemi, mos të harojmë asnjëherë që I vinë vetëm prej ti në mënyrë të jashtëzakonshme. Pra e para, dashuria që kërkojmë prej Zotit, dashuria që duhet kemi ne për madhështinë e ti, por në të njëjtën kohë duhet edhe një frikë, respekt, duhet ta njohim madhin Zot edhe mos t'i kalojmë kur kufit. Është ai që na krijoi dhe ai që na e la tokën në amanet, ai që na la qenjen tonë në amanet dhe ai cili na furnizon me të mirat e tij. Shkoi një djalë I ri tek një dietar. I tha, "Unë tokë du të bëj gjinafe më katë." Tani feja thotë mos I bën keq njerëzve, unë du të jetoj si të dëshiroj unë. Unë du të bëj atë që kam dëshirë. Në këtë dietar I mençur I tha, "Edhe unë mendoj si ty. Po vetëm duhet të plotësosh disa kushte." Tha, "Më thuaj, se me thënë drejtën tha kam shumë dëshirë të bëj gjinafe. Vetëm I thuaj çfarë janë kriteret edhe kushtet." Tha gjëja e parë është që bën gjinafe dhe mëkate sa të duash, po mos I bën ato në tokë në pronën e të madhit Zot se ta kalon amanet.
Dhe u menu ky djalë i ri dhe tha ku ti bëj gjinafet? Njeriu nuk del dot jashtë tokë. Edhe sikur dali jashtë tokë, I gjithë universi është I mallit Zot. I tha këtij dietari tha po si un mos bëj mëkatën tokë, të gjithë toka është e Zotit, ku të shkoj? Tha atëherë, mër birë tha, mër djalë. Ti thu du të bëj çfarë dëme, të bëj krime si dëme, të bëj mëkate si dëshiroj un. Po mos haro se toka prona është e Zotit. Ta kalon amanet, nuk ta kalon pronën e vet që ti të bosh shkatrimin të. Pra, tha, këtë parën e mora leksion. E dyta I tha, bon mëkate sa të dush, vetëm bëj mëkate atje ku I madhi Zot nuk të shikon. Sepse po të pa është turp I madh. Se të ka kriju, të ka bë krijes lart, mos e turpëro vetën. Shiu diku, shko diku edhe bë mëkate sa të dush. Edhe u mendu ky djalë I ri, tha, ku të bëj unë mëkate, ku ka gjë që se shef I madhi Zot. Sun Dios I madh suprem I këtij universi shikon në errësirën e natës, në shpellën e errët, poshtë gurit zi milingonën e zezë. Është mbaruar, nuk ka ku shkon, çdo gjë është në kontrollin e fuqiplotit, në shikimin e tij të padiskutueshëm. Ai shikon çfarë dëshiron. Dhe edhe e dyta tha nuk e plotsoi dot, se unë s'kam tha kudo që të jem duke bërë mëkat, ai do më shikoj. Tha atëherë, kur e din që po të shikoni madhi I Zot, mos e tepron gjinafe. Mos bën gjinafe shumë, mos bën krime, mos bën gjëra që ai nuk I dëshiron ti shikoj kur të shikon ty. Tha e treta bën mëkate sa të dush. Si të dush, vetëm bëri gjë. Tha mos bën mëkate në të njëjtën kohë kur ushqehesh dhe pin nga ushqimet dhe pijet që të ka dhuruar. U mendu, a mund dalim ne vëllezër motra të nderuara ju begatoft I madhi Zot jashtë qenjes tonë, a mund të rrim ne pa ushqimin dhe pa pijen? Ato janë dhuratat të pakufishme, I madhi Zot nuk është bërë kopracme ne. Ushqimet edhe pijet I ka sjell lloj-llojshme, jo vetëm një lloj që të na u bënte monoton ushqimi. I ka sjell ushqimet lloj-llojshme, me ngjyra të ndryshme, me era të ndryshme, me dobi të ndryshme, faktorë të ndryshëm dhe njeriu të ndjehet mirë dhe në shijen e tyre, po të I bëj dobi edhe për trupin e tyre. Edhe pijet janë nga më të ndryshme. Tha, po unë nuk mund të jetoj dot pa ushqime dhe pa pijet e Zotit. Po mirë I tha ky dietar. Të ushqen dhe të jep të lloj-lloj të pijeve që ti të kënaqesh. Dhe pastaj tha ti ja kthen atij që të ushqen dhe të jep të pi me mëkate dhe me gjinafe dhe thunë s'du t'ja di për Zot në tokë, unë du të bëj çfarë dëshiroj. Kur jeton pronë në ti dhe ai të shikon çdo çast, dhe ushqime dhe pije dhe jetën e ke prej ti dhe thu pastaj që unë do bëj çdo gjë në kundërshtim me atë që më urdhëron ai, di e vëlla dhe motër, të begatoft I madhi Zot që si jemi duke bër atë të mirë që duhet. Por gjithmonë duke pas vetë kontrol, duke e ditë që I madhi Zot na shikon, edhe duke u mundu maksimalisht mos bëjmë zullume dhe gjëra jo të mira në këtë botë. Kurdo që mund bëjmë diçka, se zakonisht edhe në Instagram, po edhe në rrjetet sociale përgjithsisht janë trinë dhe trejat ato që janë më shumë të lidhur. Kuptohet, vëlla dhe motër, begatoft I madhi Zot, ky dietar nuk I tha këtij trio që ti s'ke për të bërë as gjinafë. Po ideja është as mos ta hapim derën e gjinafeve që mos rrim as I sekond pa bërë gjinafë. Në qoftë se bim në mëkat, le ti themi Zotit na fal dhe na mëshiro, se ti je më I miri mëshirues. Por edhe mos ta hapim derën që çdo çast mos kemi problem me bë as I zullum, as I problem, as I mashtrim, as I intrigas, për gojim, as tash e them mos ta kemi për problem dhe vetëm na ecja jona po e gjithë bota le çkatrohet. Edhe kjo është diçka që I madhi Zot nuk e don dhe e dënon. Frikë respekti. Për kushtimi I madhi Zot, duke e ditë që ai shikon dhe vetë kontrolli është një nga dhuratat më të mëdha që arrin një besimtar dhe besimtare ndershme. Zoti shikon dhe din gjithçka. Ka pas njerëzit janë të ndryshëm. Tregohet për një njeri I cili kishte shumë fëmijë. Edhe ishte mashtruar disa gjëra në jetë. Ishte bërë disa gjëra që ai ishte pishman, siç do na ndodhi gjithë. Pasha të madhin Zot po. Gjithë secili prej nesh bën diçka sot I duket e mirë, kur është gabim, kur është gjinaf, I ke bërë dikujt diçka që nuk është e hijshme. Kur vjen fundi I jetës, ti ballavaqohesh me vdekjen, pa dyshim gjithë secili prej nesh do mendoj që çfarë kam bërë, pse kam bërë këtë gjë. Për këtë arsye, ju begatoft I madhi Zot, edhe ky baba I mlodhi fëmijët e tij. Kishte shumë fëmijë dhe I tha, si ka qenë baba juaj? Ju e kuptoni, tha që mjekat më thanë që do vdesësh. Tha, çfarë mendimi keni për babain? Çfarë mund t'i dhënë fëmijët babait vetëse edhe më pas jeni keq dhe I thënë ke qenë shumë I mirë. I thanë baba I mirë ke qenë. Tha, s'kam qenë baba I mirë fare. Se un kam bërë shumë gjinafe në jetë, siç ndodh me çdo person që kur vjen çasti vdekjes, pendohet shumë. Siç do na ndodhi gjithë në mënyrë të padiskutim, dhe sikur të kesh bërë pak gjinave thua dha ato pse I kam bërë. Se ja erdhi vdekja, do shkoj ke I madhi Zot, çfarë fitova? Vetë se u lëndova nga gjinafet. Tha mos më thoni fëmijët e mi se sa baba I mirë kam qenë, se s'kam qenë I mirë fare.
Vetëm tha kam I pishman, zemra po më shqahet. Zemra po më shkatrohet nga frikë respekti për të madhin Zot si ja kam bojë gjinafet e ti në tokën e ti ku jetoj. Tha, kur të vdes? Më digjni dhe më shpërndani. Hipni një mal, një pjesë të hirit tim hidheni në mal, ta marri era më zdijet ku shkon, dhe I pjesë tjetër hidheni në det, që të humbi se unë kam frikë ti dalë të madhin Zot për para. Edhe vdiqë. Fëmijët mbetën shtangur, por nuk guxuan mos t'ja pranojnë babait amanetin që I la. Dhe e morën dhe e dogjën, dhe hirin e tij gjysmën, thot profeti Muhammed alayhis salam, gjysmën, se kjo është hadith I sakt, transmetim I sakt. Gjysmën e hirit e shpërndan në një mal dhe e mori era, gjysmën tjetër e huodhën det, duke mendu ai person që e kishte lënë amanetin që Zoti më humbi ky njeris. Ke Zoti më ky nuk e gjen dot Zoti ku është ky. Hasha lillah. Kjo ishte një gabim I madh në mendim, se I madhi Zoti, qofshim aty falë, është I gjithfuqishëm, është I gjithpushtetshëm, I thotë diçka e bëu, thotë Kurani, dhe e bëu në qas, siç e kanë ndërtu dhe kriju në mënyrë të jashtëzakonshme këtë univers. Sa po dha shpirt, sa ja kryen fëmijët amanetin që e dogjin dhe e shpërndan, thotë profeti Muhammed alayhis salam, sundjosi I madh I gjithësisë, dha urdhër dhe ky person direkt e përpara, sundjosi I madh, në gjykim. Tha robi im, çat shtyri ty të lesh atë amanet ke fëmijët? A mendove ti se do shduke shprime? Tha I madhi Zot, shumë frikë pata për këtë qast me dalë për para te. Tha çfarë shtyri që I the fëmijëve ata manet? Tha frika dhe respektin ndaj teje. Tha mirë, këtë frikë dhe këtë respekt që ke pas në atë botë për mua, sot do ta shpërblej duke të falë edhe duke të qunë në gjenet duke të futë mëshirën time. Pra, nga veprat më të mëdhaja është dashuria për Zotin e gjithësisë, prap një vepër shumë e madhe është frikë respekti për të madhin Zot I qofshim atij fal, që njeriu ta ketë gjithmonë memorien e tij dhe të jetë I kujdesshëm në veprimet e tij, sepse e para do të bëhemi pishman dhe e dyta nuk I shpëtojmë dot, do të japim llogari të madhe. I madhi Zot që me një mikrob si koronavirusi I thot botës, futuni të gjithë nëpër shtëpia. Dhe I pasuri dhe I varfri dhe pushtetari dhe ai nën pushtet bëhen barabartë me një mikrob, me disa mikroorganizma të padukshme. Dhe gjitha ushtritë e botës, nga ushtria më e madhe e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që janë harxhuar miliarda e miliarda dollar për të pasur një armatim gigant, një ushtri shumë kompetente, I ka ardhur koronavirusi, ja e ka mbetur shtangur, nuk po ndot asgjë. Tani ti boje vet vëlla dhe motër të begatoft I madh I Zot dallimin e krijuesit me krijesat. Ky krijues I madh I gjithësisë do t'i dalim një ditë përpara. Edhe duhet me pas respekt për atë, sepse respekti do të na bëjë të jemi ndërgjeshëm për veprat tona dhe kur dalim para të madhit Zot, inshallah dalim me më shumë vepra të mira, nuk po them dalim si engjë, po dalim me më shumë vepra të mira se sa vepra të këqija. E inshallah Zoti pastaj me mëshirën e Tij e te I kalon drejtsinë e Tij, se çdo njeri që do dënohet në botën tjetër, dënohet me drejtsinë e Zotit. Çdo njeri I cili shpërblehet në xhenet, shpërblehet me mëshirën e Zotit. Mos haro kur dhe mos shkoj asnjë fragment sekondi se Zoti bën pa drejtësi. Zoti nuk bën të keqe dhe nuk don të afrohet ke keqja ke askush. Zoti nuk bën keq. Zoti ka dy gjëra, o drejtësi o mëshirë. Dënon me drejtësi dhe mëshiron dhe çon njerëzit në xhenet me mëshirë. Dy gjëra. E treta, profeti ka pas thonë el khairu kulluhu fi yadik. E mira të përket Zot e gjithë aty. E keqja s'ka lidhje me ty. Zoti nuk bën keq, edhe Zoti s'ka lidhje me të keqja. Ky është Zoti I gjithësisë, I qofshim atij fal për mirësinë që na ka mësuar dhe mirësinë që ne duhet të implementojmë në jetë. Zoti para, themi edhe ne mbrapa, inshallah bëjmë një lutje edhe Zoti I gjithësisë, shpresojmë që të na e pranoj atë. Bismillahi rrahmani rrahim. Me emrin e Zotit të gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit. I madhi Zot të qofshim fal, na mundson neve të bëjmë vepra të mira, na largon nga veprat e këqija dhe na mundson të duam të varfrit. I madhi Zot na fal dhe na mëshiron me mëshirën tënde të pakufishme. I madhi Zot na mundson neve dashurinë e madhe ndaj nesh. Na mundson që ti duam ato që duam ty dhe na mundson I madhi Zot ti duam veprat e mira që na afrojnë tek ti. I madhi Zot me dijen tënde të pakufishme dhe dijen tënde për të fshehtur. Na mundson të jetojmë kur jeta është e mirë për ne dhe na e sill I madhi Zot vdekjen kur është çasti më I volitshëm dhe më I lehtë për të dhënë shpirt. I madhi Zot na bëtë të matur kur jemi të pasur dhe kur jemi të varfër. I madhi Zot të qofshim fal, na mundëso të kemi friktin dukje dhe në fshetësi. I madhi Zot na bëtë neve të matur kur jemi të knaqur dhe të hidhruar.
Sëmdosi madhë suprem na mundëson neve të kemi mirësi të pashtershme dhe begati të pandërprerë. Na bën neve I madhi Zotë të jemi të knaqur, kur ti na përcakton diçka dhe na mundëson që jeta pas vdekjes të jetë vetëm begati për ne. I madhi Zotë na mundëson të arrim kënaqësinë e pamjes tënde në xhenet. Na jep mall të madh për takimin me ty në ditën e gjykimit. I madhi Zot na bën neve të udhëzuar dhe udhëzues dhe na zbukuron neve me bukuritë e Islamit edhe të besimit. I madhi Zot na bën neve Islamin kreun e çështjes tonë. Na e bën neve të përsosur këtë botë në cilën jetojmë. Na e përsos I madhi Zot botën tjetër ku do të vim. I madhi Zot na e bën jetën të gjatë dhe të mbushur atë me vepra të mira. I madhi Zot na jep mirat e kësaj bote dhe të mirat e botës tjetër na ruaj nga dënimi I yt. Na fal neve familjet tona dhe gjithë imetin e pejgamberit Muhammed alayhi salam. I madhi Zot na I mëshiron, I lartëson, I begaton, I furnizon, I fisnikëro baballaret edhe nënat tona. I madhi Zot ato që janë këtë botë mbuloj me të mirat e tua. Dhe ato që kanë ardhur e kanë dorëzuar shpirtin nga madhështia jote, bashkoj ato me profetët në xhenet dhe ndriçoje shpirtin atje ku e kanë. I madhi Zot arsimoj, bëj të moralshëm. Fali dhe mëshiroj të rinjtë dhe treja tona. I madhi Zot lutemi me shpirt, nxirri të rinj dhe treja tona nga bota e veseve në botën e virtytit, nga bota e ignorancës në botën e diturisë dhe nga bota e errësirës shejtaneske në dritën e madhe të Zotit gjithësisë. I madhi Zot të qofshim fal në I bë fëmijët tan, dietar, shkenstar, hafiz Kur'anit famlart. Ruaj madhi Zot fëmijët tan nga çdo e keqe dhe bëje të ardhmen e fëmijëve tan shumë më të mirë se e tashmja jonë. I madhi Zot I çasti pashmangshëm do ndodhi për gjithë secilin prej nesh. Si që ka ndodhur për ato që kanë kaluar për para. Një qasë saktuar, kur ti e do të avendosesh, do t'i apim shpirt I madhi Zot. Na mundësot t'i apim shpirt me besim, me fjallën La ilaha illallah, dhe në qasë që I apim shpirt I madhi Zot t'i t'jesh I knaqur me ne. I madhi Zot në ditën e gjykimit, të kërkojmë për teje siguri, kërkojmë për teje mëshirë të madhe, dhe kërkojmë që dalin për para teje të falur nga gjinafet. Na bashkosh I madhi Zot në ditën e madhe të gjykimit me pejgamberët, profetët, të sinqertit, dëshmorët, njerëzit e mirë, të cilët ke përcaktuar në bazë të mirësisë tyre ti dërgosh në xhennetet e Firdausit. Lutemi I madhi Zot na bën nga banorët e xhennetit të përjetshëm Firdaus, na rrush nga zjarri I tmerrshëm I xhenemit. I madhi Zot nëse jemi në xhenet, na mundso ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më I bukur, më I madh, më I miri të qofshim fare. I madhi Zot kërkoj mbrojtje me ftyrën tënde madhështore. E ku ka gjë më madhështore se sa ajo? Kërkoj mbrojtje I madhi Zot me fjalët e tua të përsosura që nuk ka mundësi ti të I kaloj ato. Ai që është I mirë, por dhe ai që është I keq. I madhi Zot kërkoj mbrojtje me emrat e tua të përsosura që I dim ato apo nuk I dim, nga e keqja çdo krijese që e krijove, e shpike dhe e shpërndarve në tokë. I madhi Zot kërkoj mbrojtje nga I keqja çdo krijese, por padyshim I madhi Zot, ajo është brenda kompetencës dhe fuqisë tënde absolute. Padyshim I madhi Zot udhëzon për në rrugën e drejtë. Amin, amin, amin. Zoti ju shpërbleft, e inshallah na bashkoft gjithmonë në vepra të mira. Zoti na ka mësuar që na jep mira të kësaj bote dhe të mira të botës tjetër. Na duhet vetëm mend, zemër të sinqertë, shpirt që buron mirësi. Të jemi njerëz siç kërkon ai që na dha jetën. Selam aleikum, takohemi përsëri.